së do të flasim për analizën e tekstëve letrare, konkretisht analizën e veprës letrare nga fragmenti pra deri te një veper. Së si bëhet një analizë, cilat janë konceptet kryesore që do të sqarojmë, me që jemi në një fazë kur duhet të dorëzojmë analizat e lëkturave, prandaj shpresoj që ky leksion do të ju ndihmojë sadopak për disa uh, është një lloj ripërsëritje ose ripërmbledhje, por për disa që kanë ne dëgjojnë për herë të parë, shpresoj që mund t'i aplikojnë këto koncepte teori dhe anën praktike pastaj në fund, në mënyrë që të kemi më profesional në interpretimin pra vepra vletrarë dhe me konkret dhe t'jemi më ndryshë se sa uh, ana tradicionale interpretimeve. Cile është analiza letrare? për të analizuar një tekst qetar në tërësinë të e vet ndiqem disa hapa, pastaj disa procedura dhe ka lloj-lloj analiza nga biografia, që, që thuhet pozitivizëm, nga ana e personazheve, nga relacioni analizës krahasimtare etj etj. Po ja çve çohet është analiza filologjike që ka të bëjë me gjuhën analiza strukturës që ka të bëjë me ndërtimin e një vepre ose si ndërtohet një vepër letrare si një tekst letrar Analiza kompozicionit se si është ndërtuar natyresh, mirë, po duke njësën nga hyrja pjeset ose kapituj kryesor, e derit e epilogës ose pjesa përfundimtare, pra, janë këtu shtyllat e analizës e kompozicionit. Dërsa, s'kur flasim për tekstin, tekst mund të jetë edhe kemi thënë dhe për e përqërisht, gjëdoj të thënje që ka një përmbakit e plot, a një fjali, që mund të jetë e vëtë shëndrushme. Me gjithat, ne do të analizojmë disa pika duke njësur pikrish nga koncepti tekst i cilë rrjedh nga fjallë latinë thurje, ëndje, pëlhur dhe këtë duhet parë si një thurje dhe më thonë në njërë që të analizojmë aspektin letrar mirë po jo në aspektin biografik e jetësor po në aspektin tekstual pra qëka është analizat tekstuale. Analiza tekstuale është analiza më e mirë, e cila ka për bazë analizën e tekstit. Pse analizën bazë tekstin? Sëpse zdo analizë që ka bazë tekstin, është analizë që nuk shënë të kontekstit, të rëthana që si është kryuar tekstit ose të jetë autorit. Pra ndaj kjo është analiza më e mirë dhe më aplikushme në ditë për sotë në, në gjitha shkollat e cilë vërtet kanë mëndim kritik ka bazë gjuhën e tekstit, ndalet te gjuha e tekstit, ë uh, që mund dallojnë nga gjuha autorit. Autori mund të flasë ndryshe, mirë, po teksti është teksti artistik, mund të flasë krejtësisht ndryshe, mund të flasë përmes personazheve, përmes figurave etj etj. Dhe natyrisht kur analizojmë një tekst duhet të pasur parasysh referencat e tekstit me tekstet e tjera. Çka janë referencat e tekstit me tekste të tjera? Të dhëna e një teksti që ne e lexojmë sot, një roman, një vepër, novel, çfarë do të ja? thotë ajo? mund të ketë dhënë reale, historike dhe ne duhet t'i shohim këto si shenja reale historike ti lexojmë, do të thonë ne e zgjerojmë diapazonin ton. Në anën tjetër, analiza e tekstit nuk bazohet në jetën e autorit. Jemi mësuar pjesën dërmuese të ë uh, siç i quajmë referate ose analiza ose lektura, që kur flasim për një vepër, ndalem dhe shkruajmë me faqe të tëra për jetën e autorit. Në pjesën më të madhe, vetëm nëse kemi të bëjmë një autor shumë të madh ose është roman autobiografik ose proza autobiografike. Uh, ne nuk në interesën shumë jetë autorit. Mund të japim një informacion të dhena në hyrjet e librit, informacion e elementare. Për jetën veprim të rinë e ti, ose një bibliografi të shkurëtër nëse kërkohet ose të gjërë në fund, mirë po në analizat shkollore të shkollat së mesme. Ne nuk do të ndalim në jetën autorit i shkrujim një facet pëllot për matit A4 ose 2, po duhet pak të një informacion në hyrje dhe përstajt kalohem në tekst, sepse kjo nuk ka të bajnë me jetën autorit. Autori mund të jetë krejtësisht, ketë një jetë tjetër që organizuar, dhe ne nuk do të ndalim aty, do të ndalim cil është cilësh produksionitit, cilësh vepra ti letrarë dhe blera asaj artistike. Në këtë kontekst, gjithmonë analiza letrare e një tekst, jështë një vepre letrare, duhet, Uh, shihet si një struktur e organizuar. Që ka struktur e organizuar? Zdë gjë që ka mënduar autori, qoftë në raport me lezusin, qoftë në raport me jetën, qoftë në raport me shëshrin, temen si e ka trajtuar, motivet si janë lidur, pastaj uh, a teksi si është uh, infiltruar gjua personajë në raport me gjuha në autorit, e si është strukturuar në kapituj e tjere tjere, pra ndaj, tek si shihet si strukturë organizuar dhe më që si diçka që njësë dhe duhet të përfundojë, Të pak të nëse e marim anën tematike. Kalujem të pjesë atjetën. Analiza letrare filologjike me që u përmënda ishte analizë e aspektit gjuhësor, pra. Tu kemi të bajmë fillimisht me kërkimin e autorësisë. Nëse një se në qyshën nga letërsia klasike greke, kemi pas të bëjmë kërkimin e autorësisë ajo që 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 e qeshtje hëmërike, a është vërtet Homeri autor i Iliadës dhe Odisës apo jo? Pastaj thejm, të kthehemi te letërsia e vjetër shqipe, kërkimi i autorësisë, ëm e para identifikimi i tyre, pastaj statusi i autorit, a është ritërgus për mbledhës, për këthys, apo është autor? Pastaj është koha e shkrimit dhe botimit. Varet nëse është shkruar në shekullin 16 ose në gjuhën e shekullit 17 dallon mësë dhe ne duhet i ledzojmë tekst të vjetra në raport me kohën kërë shkruar. Dhe botimit, a është botuar atëherë, a është botuar në vite me vonë, për shamullë rasti kërë kemi të bëjmë me letësin bashkohore, e cila filan dikun pas vitev 1925, në sidomaz vitev 50, gjitha rëmonet që në shkruar në variant janë para kongresit drejt shkrimit, ndërsa të për njëjtat cilat janë përpunuar me vonë pas 1972 të spa pras kongresit e drejt janë shkurë në standart. Pastaj, ose nëse e mërë në aspektin kohor edhe hapsinor kohën e shkrimit dhe bëtimit nëse me pare janë shkruar në juk naturisht që kanë përdor një variantin ose dialektin tosh, ndërsa në bëri, si që është për shemëll letësia herës me është gjua bëzuku që është në variantin gegë. Pra kështu duhet të tuar dhe dialektet më që mund të identifikohen qoftë edhe në branda veprav, dhe më thonë të letësia se vjetër, qoftë veprav letrarë të cilat Nga njëherë, para 72 të shkemi të bajmë pikrish për shkak se gjuha nuk ka qene normuar, nuk ka qene njësuar, ndërsa sot kur përdohet përdohet me qëllim të tipizimit të personazhëve. Pse? Sepse autori flet si narrator në standard, ndërsa personazhi i tij flet në një gjuhë të folur ose në variant ose në një variant ku do të Pastaj um, kemi um, kur analizojmë në aspektin filologjik mund të bëjmë edhe komente gjuhësore ose nëse ka vepra vet komente gjuhësore ne mund të na shërbejnë ato në, në tjetër, nëse nuk ka, në mund të bëjmë edhe komente gjusore rrëth fjallëve dhe fjallive, cila qovës janë pranjura, qovës janë dhe së të përngjitura. Dhe të thonë vërshish prej natyres e tyne, po edhe natyres e zhvillimi të historisë e gjithës Shqipja. Ajo që është më rëndësishmja në një analiz të eksi është analiza strukturës e veprës letrare, e cila përbehet prej, Themi, vepra letral përbet prej elementit nëmërni dhe qënsor e cila është tema. Pastaj, elementit nëmërni është tema, fabula që është në gjaja në vijet e të rasha. Pastaj, nga tema rjedhin motive të cilat janë të lojlojshme. Prej motive mund tjetë një motivit që li përshëritet fillim dhe në fund. Pastaj, pjesë strukturës se vepres në kuadrët e saj kemi të bëjmë kohën dhe vendin. Ku zhvillohet pikrisht fabula në gjarja e cila kjo është e lidhur me këte në aspektin se si uh, zhvillohet fabula, pastaj intriga dhe përmbajtja saj, ku zhvillohet cili është toposi vendi pra apo edhe koha ku zhvillohet ashtë kohë subjektive që e kryon vetë autori apo kohë subjektive, pastaj figurat sepse kemi mbërënda prozës kur po flasim për prozën ashtu si në poezin kemi figura të prozës të cilat janë të veçanta përveç metonimisë do të shohim që kemi edhe figura të tjera. Pastaj struktura narrative ose ndryshë si e quajmë struktura rrëfimore, narracioni dhe narratori, kemi lloje të narracionit të ndryshëm dhe tipa të ndryshëm të narratorëve, të cilat e bëjnë një vepër letrare aq më interesante dhe e shujin nga autorin në autor. Personazhet në janë të lidhur pikrisht me me fabulën, me temën sepse janë uh, temi i zinxhirit që veprojnë brenda një vepre letrare ose ndryshe quhen aktant kryesor, për cilët kemi edhe disa lloje të personazhësh, jo vetëm personazh kryesor dytësor, po edhe episodik Përveç kësaj ne do të flasim në mënyrë të veçantë edhe për tipa të ndryshëm personazhësh të cilat mund të ndeshim në një për letrarë dhe të cilët janë me të zakonshmërit. Natyrisht, në brenda strukturës së veprës letrare, gjitha tema, motivet, koha, vendi, figura, fabula, personazhet, narracioni dhe narratori, ë, ë, si domosdoshmë, çuha me çfarë më lart për analizën filologjike artikulohet përmes një diskursi ose ndryshësh i quhet lirim kjo ka të bëjë lidhet natyrisht me temën. ë uh, Tema e përcakton do njëherë diskursin, të bëton, nëse kemi tem historike, naturisht që ajo diskursi ose legjërimi është i pashmangë shumë legjërimi historik. Nëse kemi tem fantastike, diskursi pashtu është i njejtë, do më thonë, formulimet, e, uh, frazologia, fjallori, e, uh, legjërimin përgjësidhët jetitim. Këllën tutje. Në një analizë letrare tekstuale, tema ishte zakonisht temat uh, janë dy farëshe, individuale dhe temat përgjithshme. Temat individuale kanë të bajnë uh, trajtimin e një individi uh, më bërëndë një shëqërije, po që janë temat vetëm që trajtojnë fatin një individi që nuk karakterizohet shumë më, më qeshtit e përgjithshme themi i takojn janë më të pazakonta ose edhe të zakonshme mundën me qen mirë po sikur tek procesi Franz Kafka's, ku do të trajton një individ do sa tema përgjithshme mund të marrim hajë letër sin shipe të marrim një temë përgjithshme mund të jetë veprat e cilat e trajtojnë në luftën e dytë botërore ose një temë përgjithshme siç janë sot veprat që mund të trajtojnë pandemin. mirë po Për nga tema, rrjedhin edhe motivet, më branda një vej mund t'i gjejmë vëtëm një motiv që mund t'jetë motivi patriotik, pastaj motivi erotik dhe motivi social apo shëqëror. Si mund t'jetë më branda një vej për me që thamë uh, tri motivet dhe me shumë motive pra. Nëse e marim, uh, hajde të themi jemi në kushtet të uh, pandemis dhe për ndërtojmë një fabull, një në që ka të bajmë me temë pandemin, dhe natyrisht që kjo lidhet me motivin social, mh? ambientin dhe kushtet e shoqërisë cilat lat ndodhen në një pandemi. Mirë po, nëse personajët janë dy të rinë t'i të lidhur dhe ata së mund të bashkohën ose bashkohën kemi të bëjmë edhe motivin e rëtik apo erizmin që mund të bëj një personajë kryesor për të tjeret um, për vendin në kushtë e apo dhe në kusht të luftë mund të jetë motiv patriotik, pra të, të gjitha mund të lidhin. Kështu kemi dhe në tërësinë të e rilindjes, për shembull, të tri këto motive e vrejnë të këngët e Milosavës e Jonin dhe Radës, ku për mes dy personajë të më thonë Rines dhe Milosavës gështuot motivi patriotik i cili Milosavës shko në luftë, motivi patriotik i cili dashur në Rinen, dhe një ka probleme për bashkim në tyre dhe motivi social se si rafshoha dhe bet barazia Uh, shoqërore për shkak të dhe nuk ka të pasur dhe të varfër për i gjithi të akojnë një shtrese, pra të rajtuat motivi social. Pra, edhe njëherë, tema individuale dhe temat përgjishme, ku përfshin, uh, jo vetëm një individ caktum, po përfshin uh, të të një shoqëris që është lufta e krujës ose lufta e shqiptarëve për balë për andërishës manës që të rajtohet të kështjela Ismail Kadarez, motivet Te lojlojshme mund të jetë vetëm një motiv patriotik, mund të jetë vetëm motiv erotik, dhe ose vetëm motiv social, ose të trija për një herësh. Pra nuk është të thënë që uh, të kemi vetëm një, mirë, po këtë duhet të, të identifikohen në një beber letrare. Që të jetë një analiz, akoma me thejl dhe me tekstuale, pra në bazë tekstin duhet të qojmë edhe personajët. Pra personajët është dy farë, si protagonist, ose antagonist antagonisti dhe protagonisti. Protagonisti çfarë mund të jetë? Mund të jetë personazhi kryesor, i cili mund të jetë dy farash, hero real dhe fantastik mitik. Nëse e marrim si personazh në letërsi Skënderbeun, na është hero real. Mirë, kur gjendet përballë ë uh, tursve. Në rastin e tillë, kur duam të kthejmë në një hero fantastik ose mitik, o janë të këngët popullore, si kur marrëm një shambull shpata atje që avë marin në dysh. Kjo është diskurs fantastik ose mitik, ose kemi një hero real, si që është Ismail Qemali, ose Ali Pashtë Pelena, i cilë është personajsh në veprën të emi të Sabil ndërsa kanë gëtë ose e, vepra tjera, fantastike dhe mitike të cilat trajtojnë problem në zana, mujt, halilit e tjerë, këta janë herojnë fantastik. Njëtë është edhe antagonisti, antagonisti është antiherro real dhe fantastik, nëse këtu e kishim së këndërbeun të heroi real. Te antiheroi real është edhe një antiheroi i cili e kundërshton gjithmonë heroi real në një vej për letrare. Rasti konkret për shemë mund tjetë një pasha turk, herro real, Sultan Mehmetja ose kush dhe shof tjetër që është një hero që e një historia, dhe mund tjetë fantastik si kur të kë ke... Këngët kërëshnik ose mund tjetë të prallat dhe prala dhe si gjithë mund një plak, një shtrik, një uh, katalan me një sy ose sikur të uh, kënga Gjëgjë Lezalis që është bajlozi dori nga deti e tjere tjetë. Po ashtu du të analizohet mirë në branda strukturës e veprës fabula e cila është në gjarje në vijetra është asë strukturë fabulare dhe kjo nuk duhet të analizohet në kuptimin uh, si që bëjmë shpesh pjesën dërmuse në i themi vetëm aspektin në fabular ose në gjarën ose përmbajtjen, ku këtu mundë me në brenda një faqë ose gjysën faqë strukturën fabular e ta, ta përshkruem, pas ta i ndalem të kë problemet tjera të cilat janë karakteristike për një vej për letrarë si që është narratori ose struktura narrative. Narratori është i, i lejlojshëm, kemi themi uh, ma të zakonshme njën katër loje. Naratori autori cili është ma i zakonshme me zdo për letrare, është kur flet autori, a zakonisht e flet në vetën e tretë, për shemë ditën që a ju zhua shkoj në shkollë dhe pastaj u lërgua për shkak dhe izolua për shkak të pandemisë. Naratori personaj kur uh, autori... Uh, e mërë fjallën si sistemi të roman për shamull, uh, si kur t'isha kur fletë Unë në gjeta një ditar autori dhe këtë ditar ishte një vajzë dhe ajo vajzë ishte dia dhe pastaj fillon e plët dia ditarit saj. Unë jam dia dhe kjo është jeta jem kështu kështu dhe pastaj taj kjo është naratori personaj ose ilustrimi maj mirë është të dekameroni kër fletë fillim autori pas taj personajët cilët janë 10 personajët që largohën për shkak të epidemisë largohen nga qyteti dhe secili nga një ditë flet. Pra gjuha personazhit dallon nga gjuha narratorit, pra rrëfimi i personazhit gjithnjë është a, uh, interesant për shkak si teknik, por dhe për shkak të zhvillimit të ngjarjes. Narratori gjithdijshëm është kur rrëfimtari uh, ose autori ose ai që flet din më shumë se sa personazhi të cilët e trajton ose ndjek një linë fabulative, një zhvillohet një në ngjarje brenda motiveve të ndryshme. Për shembull tek prallat, a ishte në brenda një shpellë, nuk shihte asgjë, ndjente një farë ftohtësie. Mjafton të vetëm të zatse dorën dhe të merrte thesarin që kishte në anën e djathtë, por ai nuk e dinte çish aty. Pra çfarë bën? Narratori gjithë dishëm i din të gjitha, ndërsa personazhi që është më brenda vepra, nuk i din ato që e, i ka afer, ose që mund të ndodhë, dhe në gjithë dishëm din zdo gjë që mund të ndodhë për më brenda një vepra letrarë, ose më brenda për mbajtje së saj. Në ratuaj është i zakon shumë cido mas të këproza autobiografike, dhe kjo mund të jetë e identifikushme për mes vete se parë si rëfim, pas taj për mes faktër që lidhen me jetën autorit, po naturisht, nuk do të thotë që gjithmonë uh, proza e cila shkruhet dhe kemi narrator autobiografik që rrëfen nga veta e parë mund të jetë uh, norm ose rregull. Ka rrëfime au tipike autobiografike që rrëfen nga veta e tretë siç është uh, autobiografia në Olit kur shkruan thotë në Olit gjithmonë ishte i parin e mesime. Do të thonë flet veten e tretë për çështjet e objektivitetit për të mos qenë subjektiv. Ajo që u fol për strukturë rëfimore, më brandë rrëfimit kemi përveç elementet rrëfimore dhe përshkrimi. Pra, rrëfimi dhe përshkrimi janë pjesë shpeshër të pandarë, mirë për mund të ndahën dhe të identifikohen, sepse kemi pjesë të gjata ku rrëfimi mund të egzistoj pa përshkrimi, mirë për po përshkrimi është themi pa rëfimin është i pa zakonëshëm të egzistoj, vetëm aja mund tjetë një prozë poetike. Pra ndaj, rëfimi të rëgonë gjarjen dhe shprejtë si themi hajdi në aspektin gramatikuar me folje, nërsa përshkrimi me epitetë dhe në të ndryshëm. A i shkoj në shkollë në orën të të mëngjesit dhe filloj të flasë, dërsa kure përshkruun, a i shte gjat, i gjatë, i holë, kishte flokë të kuqe ose sy të zinj e tjere tjere, kështë të mbathru këte, kështë të veshru këte, në gjyrë e tjere tjere, kjo është përshkrimi, nësa veprimin e tërgën rëfimi. Mirë për esenca e prozës është struktura rëfimore, pra rëfimi, cilët është tri lojështë, rëfimi retrospektiv, që këthejet në kohën e kryrë tjesh, për shamë në femjeri, në, um, në retrospektiv mbrapa, brapa, Rëfimi introspektiv që është i tashëm, por dhe rëfimi personal, rëfimi prospektiv i cili ëh uh, është rëfim për të ardhmen që pra shikon të ardhmen çka është rëfimi retrospektiv nëse do ta përkthenim uh, në terma të foljes rëfimi retrospektiv zakonisht i ka kosto kryer thjesht rëfimi introspektiv kosto tashme por rëfimi prospektiv do të ndodh pra në të ardhmen Për shembull, rrëfimi prospektiv në të ardhmen, pas 10 minutash atë do të gjendën së bashku në një pyll, ose rrëfimi introspektiv. Un kam uh, një lodhje brenda vetes prandaj që tash po lëviz ose po lexoj ose po mësoj diçka që ndodh brenda kohës së tashme. Rrëfimi introspektiv. Dikur që i fëmi, a i shkoj të punoj të vlajti që ishte lardë në mërgjim. Pra, të tri kohët ndryshme, tri periudha janë rrëfimi retrospektiv, rrëfimi introspektiv, rrëfimi prospektiv. Pra, të cilat ndihhen ndryshe si teknika narrative ose si teknika rrëfimore. Mbërnda nive për më i zakonshëm rrëfimi retrospektiv. Por, ë, shpesh autor për të treguar që janë më erudit, me dije më të gjera në teknikë i përdorin tri teknika të rrëfimit, të cilat janë zakonisht jo vetëm teletësia klasike, po edhe teletësia postmoderne, që është letësi e kombinimit. Gjatë analizës letërare, ne kemi folur edhe për diskurset, mirë për ato që kemi njohë diskurset kur kemi diskutuar për letësine vjetër, kulturën tradicionale, ë uh, për shemb popullore historik dhe biblik i kemi mësuar në mënyrë veçantë, pastaj edhe mitik, mirë po, në brenda një vepre është e pamundur që mos theksohet një diskurs ose një pjesë e ligjërimit më shumë se tjetri. Që qenë, ne e quajmë diskurs, thjesht diskurs, sepse ë uh, Uh, diskursi ndonjëherë në aspektin gramatikor në nën kupton zgjerim në më të madh se sa a uh, koncepti letrar. Pra cilat janë diskurset që i gjem? Diskursi popullor. Çka është diskursi popullor? Kemi kur kemi të bëjmë me formulime popullore ose tema popullore. Na ishte njëherë, herë, për shembull, ky formulim. Ky formulim është pikërisht nga nga prall, lato se prallza. Ose an uh, në të kongt krashnike në prizionën bashkuo për më mbledh me kuvendua. Ky diskurs pra është diskurs tipik popullor. Historik, kur kemi të bëjmë me tema formulime historike, për shembull, me 1878 të mbajt lidhja për Izraelin. Ky është tipik diskurs historik. Diskursi biblik aplikohet atë kur kemi të bëjmë me formulime dhe artikulime biblike. Për shembull, aty un, aty duhet të jetë aty, aty un që në qiell. Uh, falna të mirën sot ose në emën të adit të të birit të shpirit të të shajt. Më thonë, kur kemi të bajmë ma lutje biblike tjerë. Diskurs që mitik dhe fantastik, pikërisht lidhët me këto formulime, si zana i dha fuqin mujt me dy hapa, pas taj ka përqaj bjeshken. Diskurs rik, pikërisht kërë të kësën heroizmin e një personajë, apo ja, e një personajë, kush do qoftë, dolin e fusht me i danit dhe undesh gjoks me gjoks me, me bajlozin. Po shqyala me bajlozin e zi, Kodifikus është kur kemi të bajmë pikërrisht të kanonin nga kanoni Lek Dugazinit pra deri tek kushtetuta asotme. Për shkakun një rregull kodifikues rregullues gishti për gisht. Pra gjaku për gjak e tjetër, retorik që ka fjallime, të bajë me fjalime argumentuese edhe të stilizuara herherë, si që është për shemull fjalimi i Skënderbeut në Krujë apo edhe ndonjë fjalim fjalimi i presidentit të Banam Obama gjatë fushatës zgjedhore. Diskursi personal zakonisht përdoret kur flet për veten ose autori ose subjekti lirik ose kur uh, kemi të bëjmë rrëfime autobiografike ose sidomos tek tekstet poetike siç është do të shkrim të vënitem tek si poetik i Naim Pra, këtu e në diskushët cilat mund t'i jetojmë edhe si analizë diskushët letrare. Analizë letrare tekstuale nuk mund të bejmë pa identifikuar dhe problemin e kohës. Koha që zhvillohet në gjarja më brenda një vetër letrare mund t'jetë subjektive dhe pra imaginale dhe kohë objektive dhe reale. Subjektive, cila është e kohë Subjektive. Kos subjektive është ajo kohë cila është imaginare, fikcionale që mund tjetë fantastike, si së fillon të tekste vjetra legjendare, ranë, gjumë, fjeti, dy shekuj, ose pas tre shekuj e ju zua. Të të thonë, nuk ka një kohë, ishtë në ishte një herë një njëri cili jeton të një një kohë të pa kohë. Nuk ka të bajtë për kohë, në keqe, po, ku nuk ishte vite, në umbra, tjere, tjere, këte kohë subjektive do të thonë e projekton autori ashtu si çdo vet. Dhe jo rastisht kemi jo vetëm letërsinë legjendare të këngëve krishtike, por letërsia popullore bitike, po kemi edhe në letërsinë bashkëkohore shqipe dhe të huaj natyrisht ku ka objektive, ku ka objektive kur ndodhin gjëra reale, gjëra reale. Për shembull, pas 15 vjetësh ai filloi të hyjë në klasën edhe 10, 11, 12 që është mund tjetë reale, ose pastaj në moshën të të në diqare filaj studimet në universitetet tjere tjere, pra është një kohë objektive e maqme në brenda një vepre letrare, pra është kohë reale. Nuk kemi të bëj me imaginat e fiksion të të pruar, ndohë se kohët subjektive e zhvillojnë që të mosën pra Allah dhe në vlerësim për fëmijë, mirë, po ka objektive, nuk do të thot me datë sakt. Themi hajde në prill kaç kaç, po në pranverë e vitit në vjesht, kështu mund të përshkun vitin dhe pastaj hapsirën e cila do të të vendi, edhe kështu hapsirën mund tjetë reale, si që mund tjetë Prishtina, Tirana, që zhvillohet një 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 vej për Parisit, uh, e tjerë e tjerë dhe se hapsira fikcionale, imaginare, kemi të të letërsia për fëmin ku të të erdi nga fshati kurnaj, erdi nga zekundi, të më thonë hapsia nuk është e përshkruo me asakt dhe nuk dihet dhe nuk është nuk eksiston në jetën reale. Pra kjo është letërsia të cilat të mundëson, atë që kemi thonë një ndarje, qështë nga istoteli se Letësia mund të tërgoj edhe një të mundshme, mirë në përdalim për historie cilë të tërgoj gjera reale që kanë doldo në të kaluaren. Uh, u folë ma heret për figurët, në kërë kemi figurën, u folë për figurët stilistike, kem përmendur hiperbolën, metonimin, metaforën të cilat janë edhe këtu, edhe këtu tash dihen, si metonimia si figurë prozës, pa ashtu metaforë e figurë e poezis, mirë pa jo që duhet e sërë janë pikrysht, Analeksa, analeksa dhe proleksa elipsa. Analeksa është teknikë i këthimit shumë shpejt ose që shquhët uh, në teorit letra flashback, që këte e shpejt në kaluren nga e tashpion e të pra i takon rëfimit retrospektiv. Proleksa është figur që i takon rëfimit prospektiv. Teknikës prospektive që u thoshim më heret që ka të bëj me foljen në kuonarme, do të ndodha elipsa ishte pikrisht ajo që u përmend uh, kodifikimi pa te kanuni lek dugaxhinit kur i themi gjërat me shkurt në vend i themi si fjalitë e pragisht i përgisht, gisht i përbola zbadhimin natyrisht me tonimin e kem folur në figura stilistike dhe metaforën në janë të njohura për ne të afërta ndërkohë që analizat tekstuale Uh, kur flasim për te, du të duhet ta njohim edhe problemin e intertekstit, sepse një vepër gjithmonë ka raporte, edhe mund të ketë edhe mund të mos ketë, por në pjesën më të madhe një vepër mund të ketë raport me një tekst tjetër. Pra, çka quajmë intertekst? raportin një teksti me një tekst tjetër. Si ndodh ky raport? Për shembull, kur uh, një tekst i vjetër ndërtohet ose një tekst i ri ndërtohet mbi një tekst vjetër, ose prej një teksti ose një vepër letrare kemi të marrur nga një vepër tjetër ose ra, nga historia që marrim, nga dhënat nga historia, nga letërsia mitike, nga mitet biblike. Etj, ashtu siç është problemi i letërsisë filobiblike, e cila është mbi ndërtuar komplet nga uh, elementet biblike, kështu që Këtë raport të quem intertext, kur në ndërfutën tekstet e Biblës tek Budi Bogdani për filesat letërsis Shqipe, pastaj me vonë letërsin bashkore kur i marim edhe vetë. A? Autorët marim a, modelet tekstet dërshme dhe inkorporojnë. Dhe kjo ndohë, jo vetëm letërsin Shqipe, po në barë letërsin botërore për egzistimit e letërsis, pra egzistën një model pra prak dhe pastaj egzistën një model tjetër. Modeli para prak është teksti i vjetër në ndrysh që quët arkitekst. Nëse u falë për letëshin filo biblike këto, uh, arkitekst si është bibla, dhe sa hipertekst, si, tekst i ri, tekst i mbidërtuar që në bite, quët hipertekst, është letësia filobiblike. Ne mundëm të bëjmë edhe një analizë pak ma praktike të intertekstualitetit. Përshamu të marëm letësine sot me bashkohore. Konstantini dhe Dorontina e që në rastë të ndryshme Konstantini dhe Dorontina e njohet si legend naturisht e vajt me modrën. Um, autori Ismail Gadare e ka ndërtu mbi këtë e legend ka ndërtuar ose mbi këtë e balad ka ndërtuar ku shësolli Dorontini në romani lëtësis bashkuar të shme i njohër. Pra cili është të arkitekst? Uh, jep, legenda jep, Kadares, Kadare, mërë nga legenda. Pra, arkitekst është legenda Konstantinit dhe Dorundina, ndërsa uh, hipertekst, tekstiri i mbi ndërtuar, është ku shësolli Dorundinën. Dhe këj fenomen vazhdan quhët si dukuri intertekstualitetit. Pra, dhe mund gjejmë në gjdo vepër. Pra, ndaj, kur të analizohem një vepër në aspektin tekstual, dhe bazë tekstin du të shohim edhe problemin e intertekstualitetit. Ta shohim një analizë praktike e një tekst i lektrar, se si mund funksionaj, pastaj se si mund të aplikojma edhe teknikët rëfimit, edhe mënyrën rëfimit, edhe gjitha këto që u falen për t'i vrejtur, a mund funksionojnë në një tekst shkurt, e lërmë një vej për të letrare, qohem nga dalë. Analiza praktike e tekstit filloj më një rëfim, si sot me kujtohet viti 1925 se pari, si sot më të rëgën që përflasin në rëfim në vetën e parë, por teknika rëfimit është rëfim retrospektiv. Um, koha 1925, për jep koha objektive, nuk kemi vend hapësirë objektive, sëpse akuma nuk është dëndë, pra kemi rëfim në vetën e parë, rëfim është i tipit retrospektiv, koha është objektive dhe nësë analizojmë diskursin, diskursi është historik sepse kemi të dhëna ka historia. Vazdojmë tutje, Shqipërinë e kaleroni hën një ushtri hën një tjetër. Tashmë jepet hapësira vendi objektiv për hapësira reale dhe përmes një metonimie e kaleroni në hën një ushtri hën një tjetër, pra një figurative për asër Shqipëri. A ju shte bërë si zonë, si një zonë pazotëri, kemi të bëjnë tashmë me figurë pikrisht të një hapsirë reale e cila kemi figurën në krahasimit për ta përshkruar më mirë ambientin dhe për të qenë më i mirë rrëfimi. Unë si fëmijë që isha u ktheva nga brotëria ime në një fartësinë të veçantë midis dy katëve. Pra vazhdon rrëfimin në veten e pa, parë, rrëfimi retrospektiv. U ktheva nga brotëria ime është një fjalë metafore, një kthim të veçantë midis dy katëve, prap hapësira shtrale. Aty bashkë me Ilirin, po ndërtonim kalin për i drurja atë që kishtë ngrën krytë trojes. Tashme, përveç unë, rëfimin nga veta e parë, uh, unë që kemi këtu, tani kemi një personaj tjetër, shtot një personaj të struktura personajve dhe që dy duken të jenë protagonist, pra jo antagonist, po ndërtonim kalin për i druri, atë që kishtë ngrën krytë trojes. Kjo është rëfimi retrospektivë, rëfim në vetën e parë, Por, tash nga veta e parë numër njëjës në vetën, e parë numër në shumës, po ndërtonim kalin për i druri, që kështë të ngrenë krytrujes, dhe kemi elemente intertekstuale të Eliades dhe Odises, konkretisht të Odises dhe kalit të trojes, e që në këtë rast kemi edhe një diskurs me elemente mitike. Pa pritur një grupë luftëtare shështë të përpranesh, pa ditur të esëm drejt të varit, apo më mirë drejt varit të tyre. Pra, tashme i këshim deri këtu rëfimin e vetën e par, e ja, dy personaj, tash po dalin edhe personaj që e luftetarët, ose një grup luftetarës të cilin e autori e rëfem si një narratori gjithdishëm. Pse? Sepse, personajet për esnin, Po, ata nuk dinin se esni drejt i varit, apo më mirë drejt varit e tyre, që në nënkupton vdekjen. Vësa, narratori tash është i gjithë dishem. Pra, narratori, tipi i gjithë dishem, i cili e përshkruan në gjarjen dhe e din që do të ndodhë dhe në të ardhmen, dërsa personajët nuk e din. Këte e dëshma me mirë prifti që kishte parë nga obori kjo arë në kone kërë rëfimi e retrospektiv, Mirë po dëllë edhe një personaj tjetër të cilë është prifti në njërë që dëshmijet behet me, me bindës me ha, sëpse letërsia ka të bëjë më shumë me bindjen, se sa me objektiven, mirë po të nëzirë një personaj autori me që është teksti i integru. Pra se të refehi, lutej. Pra, prifti, pra se të refehi, lutej. Zotë, mërri në prarajs, ti që kryove botën, yët dhe qelin, dritën dhe djelin, dëshko me fuqin të endë taj që i prejnë me duar lidur në tivar. Pra, tash me kuptem edhe problemin e temes. Tema që është elementin në mërë një bëja për cilën flitët dhe ajo që për këtu, këto e shpikrisht masakra e tivar vitit 1925 se mund t'a keni të gjurë nga historia. Mirë po, tash me po flet, këte dëshma me mirë prifti që i kishte parë nga borë i kishës. Ky është një rëfemë retrospektiv ku narratori është autor. Por para se të rrefej, kalojm tash narratori kalon te personazhi, sepse personazhi po flet. Kush është personazhi këtë rast? Personazhi është Prifti. Dhe zot merrni para, sti që krijoi botën yjet qiellin. Ky është diskurs tashmë edhe biblik. Etj etj dhe në një njëjtën kohë kemi edhe personazhin narrator. Beri Kryst tash po flet të autori, pra narratori autor, Barry Kryç, për e lutjet e përshpishme dhe theksej fjalet, në emër të atit bjë që bjë të të qetë, pra kjo është diskurs biblik. Ta shme zene kishtet të njërë balën e zverë dhe shpeshin dajnë fryba nga dhe shprimi. Këtu a, uh, pjesë në mërësi për kishim elemente me shumë të rëfimit, ndërsa tani zene kishtet të njërë në tipik aplikohet përshkrimi, Pra, më kësaj fjalije, shohëm që autorin më qëllim ka përshkruar zënë kështë të nëgjirur, zverdur, indahaj frimën nga dëshprime e tjerë tjerë që është gëshëtu më rëpimin, dhe pastaj nga narratori vete spar, që luon naratori në vete në tret, pra për të jetë fletë narratori personaj. Naratori personaj të, të i pash, kush ishtë taj që i pash? Kush po flet tani? Po flet prifti. I pash dhe vazhdoi. Në horizont të perëndimit qiella ishte për gjakun. Gjithçka shipe i kjo. Vargani mbi urës të mendueshëm të rrytas, ndoshta u dukej se po kalonin mbi urën të Ciratit, ura fundit që lidh gjallë me atë të përtejme. Ishim në mitologji apo në realitet? Të nesër mund të zgjuan klithmat, thani vran pabesisht i vran. Pra, kët kjo pjesë, ky paragraf këtu, është narrator personazhi i cili flet në veten e parë, ndërsa këtu është përshkrimi në të njëjtën kohë përveç përshkrimit kemi vargani mbiures të mendushëm dhe rrytas, personifikim dhe figura të tjera të cilat janë sidomos figura biblike dhe mitike, siç është thura Sirati, që lidh botën e gjallë me atë të përtejme, me elemente të themi fantastike, mirë po që bazë kanë Biblën. Ishim në mitologjia po në realitet pyet personazhi. Të nesërmën të kthehemi kë tash tek realiteti kur natëratori personazh flet tani vran pa besisht i vran. Vrasja pas shpinë është dy herë vdekje. Ky është narratori personazh, pra vetëm brenda këtij teksti kishim disa lloje narratorësh, nga narratori uh, autor te narratori i gjithdijshëm dhe te narratori personazh hërnë vetën e parë, hërnë vetën e tretë, hërnë vetën e parë shumë, sërë vetën e parë një i se tjere tjetë, dhe mbi gjitha zdo tekst gjithmon ka një apo me shumë mesajë. Tema ishte, në këtë rast nuk i këshim në krye, por ajo unë në nënkuptua dhe jo herë tema mund të kuptohet mbrëndë një tekst ose një vepër për shamull. Tema, lufta dhe pasja të rëgan e tolstoj që në qënë krytë herës se fletë për luftën dhe pasja pra tem kryesore, ose sa Grigot e ka Skënderbeu. Tem kryesore është figura dhe epoka Skënderbeu. Ë, kushtu nuk kishim ndonjë titull, sepse qëllimisht e kam integruar këtë tekst bashkë me disa elemente të tekstit tjerë në mënyrë që të bëjmë një analizë të tillë. Mirë, po duke qenë se ka për temë masakrën e Tivarit ndaj shqiptarëve në vitin 1945, e cilë është historikisht një e si një të rralti nda i shqiptarëve të rinëve shqiptarë që ndodhë në Tibar, një artistikë autori për asjet mësajë, në vrasja pas shpine është dyher herë vëdekja. Kërë është vetëm një prej mësajë që mund të nëzirin nga të ky tekst, dhe kërë është një model, modeli analizës praktike që në mund t'a abejmë në zdove për letrare, Nga një tekst me i vogël të një tekst me i gjerë ose me i malë dhe me i plotë si që është romani apo ndonjë vepër. Tjetër, si të tyrë shtëpije apo të tyrë në këte ko, më ndojë që në këto ko i zëlimi ju tashme veçkinimist, të ledzonit, sepse është shkëtimi me i mirë nga monotonia, pranda ju së gjërëgjërej që analizë të beni një lektur të zedur nga biblioteka familjare. Nëse keni nga lista që ju kam dhënë në fillim të vitit, është mirë. Mirë, po nuk përshtoj që të zëdheni edhe nga biblioteka familjare diçka që ju ka pëlqyer dhe mund ta bëni analizën ta shkruani në Word, më diku në brenda dy javësh, saksisht nga dita e me që ju e dëgjoni. ë uh, ehan në malin e arsimtar të dërgoni pikërisht në Word pikërish me hyrje me pjesën kryesore natyrisht të, të ndar ashtu siç ju sugjerova si për çdo paqartësi, për çdo koncept, mund të komunikoni me mua në të gjitha format elektronike. Për sot kaç ju falënderit për vëmendje. Mirë dëgjofshim në njësinë e radhës.